Të shtunën është mbajtur kuvendi zgjedhor i Rinisë Demokratike të Kosovës në Prizren. Pjesë e këtij procesi zgjedhor brenda partijak ishte edhe kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, i shoqëruar nga ministra e deputet të këtij subjekti politik. Ai para delegatëve të këtij kuvendi në hapjen e tij tha se Partia Demokratike e Kosovës, si partia më e madhe në vend, po fuqizohet me mira të rinje duke u reformuar kështu për dekadën e re, për ta udhëhequr vendin në rrugën e zhvillimit dhe integrimit në strukturat euroatlantike dhe në partneritetin të përhershëm me SBA-n dhe i uroi punë të mbar këtij kuvendi. Dëshirojmë të rinojmë Kosovën tonë, po për mesaj Partinë Demokratike të Kosovës. Do të kemi sukses për arsye se është i paevitueshme suksesi me një rini i tillë edhe në të kohë me asetet humane cilat i kemi të jashtëzakonshme dhe asetet natyrore. Për 10 vite vetëm shtet, një dekadë, kemi arritur suksese që na barabarsojnë Për fakt, një vetëm nga barabarsojnë, por nga vejnë edhe për para shumë edhe cilat janë këtu në region Balkani për endimor. E dim se ke jemi shumë për të përmisua, do të përmisohemi, do të punojmë edhe ma fuqishëm për mi antëru jetën mirë cilësore për shqiptarëve tonë. E di se ata kanë sot sfida, për një të në ku ata janë plot besim shtetin e tyre, janë plot besim zhvillimin e shtetit tyre, duke e ditur se për i ditë gjitha nuk ndërohet. Por duke punuar për dit e mirë, duke mbrojtur atë që kemi arritur, një të kohë duke mënduar se si punojmë edhe ma mirë për të ardhmen, do të arrim që të jemi një shtet modern, një shtet i zhvilluar ekonomikisht, që të na kenë lakmi edhe vendet tjera këtu për rreth. Ndërsa Ministri i Kulturës, Kujtim Gashi, i cili për vite të tëra ka qënë pjesë e strukturës e RDK-s, tha se në dekadën e re, PDK në krye me liderin Kadri Veseli, po zgjerohet dhe poritet fuqishe me të rinjët nga të gjitha komunat e Kosovës, sepse ne gjithmonë i kemi dhënë hapsiren e nevojshme të rinjëve, tha ai. Pa përmbyllim një fasë një rrugë gjatë, këto dy mujt shumë kuvendeve të Rinisë Demokratike të Kosovës, me shumë rezultate, me shumë suksese, për faktin se po eshini që kemi një strukturë jashtëzakonisht të drejtë delegatëve, student dalluar të Universiteteve të Republikës së Kosovës, dhe kjo e bën Rinisë Demokratike të Kosovës, Partinë Demokratike të veçantë, për faktin se në këtë proces, mbi 20.000 të ri ju bashkuan projektit të kryetarit Partisë Demokratike të Kosovës, zotit Kadri Veseli, projektit të dekadës së re. Është fakt jashtëzakonisht i rëndësishëm se Partia Demokratike e Kosovës po pasurohet me një gjenerat të re. Këto kanë qenë ndoshta edhe dilemat kur është diskutuar se cila mosh do të jetë pjesë e procesit zgjedhor të Rinisë Demokratike të Kosovës. Më pas, delegatët e kuvendit kanë zgjedhur organet e reja drejtuese të RDK-s, e cila deri më tani është drejtuar nga Shkodran Kryeziu, dhe nga tani ai do të pasohet nga Adrit Krasniqi, i cili ka marrë besimin e pjesëtarëve të organizimit rinor të PDK-s.